Bashkimi pastaj me Partinë e Lingotës, me LSI-n, do më thënë, e bën më të fort apo më të dobët Sali Berishën në zgjedhje? E bën Sali Berishën që ose do kishte një farfije ideje që mund kishte në fitore në gjë, e bën do më thënë të pa negociushme ose të pa, do më thënë të pa perceptushme. Pa perceptushme fitore në këtyre dyve. Pse? Nuk ka asnjë shans, domethënë, që këta të dy, po, se këta thonë amerikanët, amerikanët se e përdorin sa herë duan, po amerikanët nuk votojnë në Shqipëri. Kishte një koalicion i detyruar. Mi pravi, amerikanët nuk votojnë në Shqipëri. Po ata gjithë e dim se nuk e thonë në përshtu dhe nuk lënë kusht vish kushtetë shumë e thjeshtë. Nuk do fitoj asnjë bashki ky koalicion. Unë ditë them që, e kam thënë, kam ja 6 muaj që e them dhe po përforcohet ajo bindja ime, se ne jemi rrugëve gjithë ditën, takojmë njerëz. Domethënë përveç ja 2-3 bashkive ande nga Veriu, që edhe aty njerëzit do shikojnë gjërat, edhe ndonjë ande nga Juglindja nuk kanë asnjë lloj shansi. Domethënë unë mendoj që më pak se 5 bashki merr koalicioni bashk fitojnë, sigla dhe bashkuan rublat, se edhe ngjyrat i kanë bërë tamam si rublat rusa, si flamuri rus. Dhe ndikimi rus në Shqipëri dhe të parave ruse në Shqipëri, alati jonë strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk do të lejojnë kur ardhje në atyre dyve në pushtet. Nëse do të vi një djalë i ri, një vajzë e re, çfarë do lloj personazhi që tjetë, që ka lidhje, sa do pak me politikën shqiptare, pa tjetër që do kemi ndryshim, pa tjetër që edhe njerëzit do të ndjekin, pa tjetër duke filluar dhe nga unë i parë, unë jam i djathtë, të kam thënë, ikja ime tek Partia Socialiste ka qënë vetëm për shkak të Lulzim Bashës. Është shumë e thjeshtë, nuk gjenë vetën, s'kisha më para të jepja kunatit Lulit. Po jo për thëmë, dhe ka shumë si puna ime që janë larguar nga e parti, ndjekin ose nuk merën fare me politikë, por kur shikon tani që ka ardhur te foltorja, dhe më thënë, e ardhmja, Tritan Sheu, e ardhmja, Ilir Meta, 250 vjetë në politikë, po kemi... Deputet votuar, nga 700 vota, nga imi vota, ashtu bësh deputet, po. Ke deputet me 700 vota, dhe që shkjo e votuar, kush i ka votuar këta? Lista, janë të vënë në listë në kretari partive. Deputeti ku vëndit Shqipëris me 700 vota, Qiri Evangjeli, e kupton ti tani? Dakor, pra, kësë është vetëm problemi partisë demokratike. Po jo mërë e ka dhe PS-ja, po thënë nuk janë të votuar, janë të vënë nga kryetari partisë. Dakor, se është tjetër diskutim. Jo, se është diskutim fare kjo. Po se është pjesa e kësaj pra për lista. Po këtu fillon problemi. Këtu fillon se këta janë njerëzit që vendosin Shqipërinë.